Se rallë dëgjojmë këso që për familjarin, për motrën, mirën këto vendime, bile i punsojmë, jo mi largun ka punë. Ky kriter nuk vlen tek unë në këtë rast si kryetar, pavarësisht se drejtoresha e shëndetësisë ka treguar një performancë të jashtëzakonshme. Gjatë cilën e dëshmojnë edhe raportet cilat i kemi zyrtare edhe të fundit, ku mbi 95% të projekt bëgjetit e ka realizu drejtoria shëndesis edhe gjitha projektet që i ka pas në të planifikume në këtë vit i ka realizu me sukses edhe është drejtoria më sukseshme në komunën e Prizrenit. Këto raportet e në zyrtare të komunës Prizrenit. Unë kam kërku në qeshor të 2022 që të zavendësohet, por nuk kam hasë në mirë koptim nga shoqa, i cili në atë ku më është drejtu që e ka performancën e jashtëzakonshme, me të lutëm edhe pse e ke motor, kam nevojë që ta kem këtu e tjera tjera, edhe kemi vazhdu me negociu për me zavendësu, kurse në anën tjetër kam kërku me zavendësu edhe drejtoreshën e emergjensave, për shkak se e njëta nuk ka pas performancë të mirë dhe asnjëherë nuk ka arrit me te kalu 31% e realizimit të projekt bëgjetit të cilën e kishke si drejtori.